Tani të shofim njërë që kena me bo këtu. Apo Sala në qëla me i bluzë një. E jo. Të nuk kapat. Na qëllu në gjëra pak mira. Tane, po nisim loj, se të bëjmë, të bëjmë një herë rampage. Tane, nisë si loja, të dhe pak. Të shpapët. E s'kam internet në bërë. Këtë ikë? Opa. Pse? U që i paske që lukë ti? U tartë. Tartë. Që go të akën marë. Që kështu me paska. Po edhe këtjet. Po. Hakera besoj me sigurit. Tane, let njësim. Loja? Këtë hilën. Mërë të hilën që të faktor në që ti. Hilën të më pak. Jam të hëllë pak. Po në nga që të loja. Kena shumë njërë zbësojt se tonë. U minigan, minigan. Se jam në bërë. U, rra, rra. Rra me më fëmë. Së këtë e të nga të kjo loja. Kam kena e kundështar këneta. Së dhe vratësim. Zbësoj. Oh my god. Në vram. Që po për të ka në torta që e më kurios? Apo
Şefim çıktı. Çekene. Sabe, kız. Dayan, no te fones de video. Ni acá me nota te fones de videos. Sofim, kız da mena başak. Oh. Sen okumayalım tara. Ha, dön bu misyonu. Tani videoja me ra lëzë mbaroj, mirë pafshim, shina video në tjetër.